rëndësishme është ishte fitore në aspektin psikologjik. Si ekipi kërëj rastet shumë të përshënim, gjithse si në ishe pozitive për ne. Për dy bleret nuk kam që thamo, sepse atë janë bleret dhe janë pjesë e Vllaznisë tashmë. Dhe në fakt të loja të në përmendimin të ishe pozitive. Realisht Vllaznia ka nevoj për i sulmus tjetër, për si tashmë vetëm Charles Atsina është lojtari vetëm sulmus për momentin, kështë që Vllaznia ka nevoj edhe për i sulmus tjetër. Kështë që nuk duhet mutena, normalisht edhe koha nuk flet shumë për ne, por duhet tentojmë të gjejmë një sulmues i cili mund të marrim përsi për situata të ndryshme. Në rëndësishmë është i ata që kanë formën më të mirë, në që tregojnë dhe më serioz fushën e lojës, zbatojnë edhe detyrat, ata do të zbresin fushë lojës. Për mua Vllaznia ka nevojë për gjithë. Mjafton mund të çojmë mendën 2 muaj përpara kampionatin e fundit që mbyllme, ku mbet në pothuajse vetëm 10 lojtar. Në këto kushte do të them se kampionati është i egër, është i gjatë dhe ka nevojë për shumë lojtarë, të cilët duhet kontribuojnë dhe të japin kontributet e tyre maksimal sidoqoftë kushdo, në varësi të minutave, rëndësishme është që të shërbejnë Vllaznisë.